I dyti i larguar nga drejtuesit e lartë të Lëvizjes Socialiste për Integrim drejt Partisë Socialiste është Nasip Naço. Ish ministri i drejtësisë kur Edi Rama bashkëqeverisë me Ilir Meta në 2013-ën e deklaroi publikisht në krah të Blendi Klosit, ministrit të Turizmit dhe Mjedisit. I ndodhur në Berat si ish deputet i kësaj zone, Nasip Naço arsyen e largimit nga LSI-a drejt PS-s e argumentoi si një domosdoshmëri për të dhënë fund eksperimenteve me koalicionet e partive dhe për të shkuar drejt krijimit të një të majtë progresive. Shqipëria nuk ka nevojë për njerëz që janë vasal të dikujt tjetër, ka nevojë që të përfaqësojë një pjesë të elektoratit dhe në qarkun e Beratit, i cili është i papërfaqësuar dhe në çdo rast kërkon që votat e tyre të shkojnë në koalicion me të majtën progresiste. Pasi mirëpriti Nasip Naço në parti, ministri i Turizmit që njëherë është edhe drejtues politik i qarkut të Beratit, Blendi Klosi tha se objektivi i socialistëve është fitoria 5 mandateve, një më shumë se në zgjedhjet e 2017-s. Po bëhet investime në të gjitha aspektet dhe prandaj është një arsye më shumë që Berati turistik të rivotojë Partinë Socialiste dhe Edi Rama, natyrisht me të gjithë mbështetjen e madhe që kemi edhe me afrimin e kolegëve të shuarës Nasip Naço. Largimi Nasip Naços nga Lëvizja Socialiste për Integrim vjen 2 muaj pasi një tjetër ish ministër i saj, Lefter Koka, deklaroi rikthimin në Partinë Socialiste pasi doli kundërdjekjes së mandatit të deputetit. Me afrimin e zgjedhjeve duket se rilindja po shfrytëzon çdo hapësirë për t'i mundësuar Edi Ramës një mandat të tretë qeverisës.